Përshëndetje, unë jam Klida Tani dhe sot do flasim për teknikat e higjienës së sistemit respirator. Kjo është pjesa teorike dhe do keni dhe videon praktike më pas për të parë praktikisht se si do të kryeni. Teknikat e higjienës së sistemit respirator ndahen në dy pjesë, në rrugët e siperme të frymemarrjes dhe në rrugët e poshtme të frymemarrjes. Në rrugët e siperme të frymemarrjes kemi hundën, gojën, glotisin, dhe rrugët e poshtme kemi mushkrit, dhe faringun dhe traheën. Për rrugët e siperme të frymemarrjes keni parasysh që është baza kryesore që të bëni një fizioterapi respiratore të mirëfillt, rrugët e siperme të frymemarrjes duhet të jenë gjithmonë të liruara nga sekrecionet e tepërta. Kur nuk janë të lirshme, atëherë janë të bllokuara, është shumë e vështirë që të bëni një trajtim të mirëfillt fizioterapeutik. Baza gjithmonë të fizioterapisë është inspirim me hundë dhe ekspirim me gojë, dhe tre bazat kryesore që të marrim një nga një se si i trajtoni. Hundën, mënyrën se si higjena e hundës, se si e lironi hundën është në përgjithësi me ujë fiziologjik, si bëhet e fëmijët dhe të rriturit. Nëse doni të lironi anën e majt të pacientit që shikoni, kokën duhet të anoni anash, të vendosni ujin dhe pastaj nga ana tjetër dhe shplani hundët që në një farë mënyre me ujë fiziologjik që është ujë me krip, me përqindje të vogël kripe, dhe në një farë mënyre fillojnë hundët lirohen nga sekrecionet që të keni mundësinë marrjen e frymës me hund ose pacienti ta ketë atë. Pastaj kemi gjuhën. Gjuha është pjesë shumë e rëndësishme e frymkëmbimit dhe gjuha duhet të jetë relaksuar. Teknika për të liruar gjuhën është pak e ndryshme nga muskujt e tjerë. Gjuha relaksohet pasi e keni kontraktuar. Kështu që teknika për të liruar gjuhën është në mënyrë të tillë që pacienti të nxjerrë gjuhën jashtë, pacienti të lëvizë gjuhën brenda gojës, rreth e përqark, ta nxjerrë ta fusi me zë në formë të tillë që gjuha të zgjatet dhe të relaksohet, Dhe në këtë lloj forme lironi pjesën e gjuhës. Pastaj kemi glotisin dhe në një farë mënyre grykët që themi në shqip, dhe në përgjithësi si e kuptoni që glotisi është i ngarkuar. Glotisi është i ngarkuar kur pacienti dëgjoni që zëri është i ngjirur, kur është zë gërhitës, kur është mbytës. Atëherë kuptoni që glotisi është i ngarkuar. Dhe tre teknika për të liruar glotisin janë: e para është ekspirimi i gjatë. Thotë ekspirim me hund edhe ekspirim me gojë të hapur 2-3 cm dhe ekspirim të gjatë. Ky ekspirim i gjatë në një farë mënyrë bën që të lirohet glotisi dhe mundet në një farë mënyrë kjo fryma me zë do të thënë, këtu thot pa marrë parasysh kohë zgjatën, por është e rëndësishme që të ketë sa më i gjatë, kjo bën lirimin e glotisit. Pastaj keni mënyrën tjetër me gargare. Gargaret mund t'i provoni pa ujë dhe mund t'i provoni me ujë. Gargaret janë tipike për të liruar pjesën fillestare ose fillimin e glotisit, është në të vërtetë është teknikë fonetike. Mund ta provoni në fillim, provojeni pa ujë. Do thot pacienti ngre kokën lart dhe mundohet të kryejë gargaren pa ujë dhe pastaj provojeni me ujë me krip, akoma dhe më mirë, që të desinfektohen në thonjza dhe të lirohet glotisi. Dhe gargaret janë realisht shumë funksionale dhe fundit fare janë teknikat e lirimit të mandibulës. Lëvishmëria e mandibulës dhe lirimin e muskujve të kafshimit, si maseterin, sidomos në temporalisin, mund të bëni që të lirohet dhe glotisi automatikisht, sepse janë muskujt si digastricus i cili ndikojnë në aktivizimin e glotisit dhe hipertonin e tij. Kështu që këto janë tre teknika për të liruar glotisin. Dhe pasi keni bërë këto tre teknika, atëherë do filloni me teknikat e rrugëve të poshtme të frymemarrjes. Teknikat e rrugëve të poshtme të frymemarrjes janë disa. Më kryesorët janë drenazhi autogjen dhe cikli aktiv i teknikave të frymemarrjes. Pastaj kemi sistemi pepmas, teknikat e inhalimit dhe ushtrimet që janë të përgjithshme. Do t'i marrim një nga një në aspektin teorik. Drenazhi autogjen është teknika më e rëndësishme për pacientët, sidomos me hipersekrecione, por është realisht teknika bazë e fizioterapisë respiratore. Principi kryesor i drenazhit autogjen është të shkëputni sekrecionet nga muret e mushkrive, bronkeve të tjera, ti mobilizoni, ti vendosni në një zonë dhe pastaj ti evakuoni. Këtë do ta tregojmë dhe praktikisht. Gjithmonë bazoni të drenazhit autogjen që teknika të jetë ekspirim me hund maksimalisht, pauzë, ekspirim maksimal me gojë dhe pastaj prap pauzë.
Dhe pastaj filloni prap inspirim me hund dhe ekspirim me gojë. Kjo teknika me ekspirim me gojë, goja mund të hapet më shumë, mund të mbyllet më shumë, mund të bëhen zëra të ndryshme, mund të bëhet ulur, mund të bëhet dhe shtrirë, varet shumë nga pacienti juaj, mund të vendosni dhe baza e drenazhit autogjen është dhe vendosja e duarve në varësi të zonës që mund të jetë problematike. Mund ta vendosni dorën te mushkrit në pjesën e përpare, mund të vendosni para mbrapa, mund të vendosni vetëm në një mushkri, sesa në anën tjetër, nëse doni të punoni secilën anë veç e veç. Kështu që kontakti manual, vibrimet janë shumë të rëndësishme për drenazhin autogjen sepse stimuloni akoma dhe më shumë atë shkëputjen e sekrecioneve dhe nxjerrjen e tyre. Teknikat aktive të frymemarrjes ose active cycle of breathing techniques, që është në anglisht, janë 3 teknika kryesore. Është teknik inspiratore para, që është teknik për relaksim, po për rritjen e elasticitetit të kraharorit. Fokusoheni totalisht në inspirimin maksimal dhe ekspirim pas forcim fare dhe kjo bëhet për të rritur lëvishmërinë e kraharorit dhe të brinjve, që është shumë e rëndësishme sepse pacientët me sëmundje respiratore kanë gjithmonë probleme në lëvishmërinë e kraharorit. Pastaj kemi teknikën huffing, që është teknik e cila zëvendëson kollitjen, është teknik me ekspirim aktiv dhe të sforcuar për të nxjerrë sekrecionet jashtë, dhe pastaj kemi dhe frymëkombimin e kontrolluar, që është në përgjithësi teknik relaksuese. Është teknik që fokusohet më shumë në frymarrjen abdominale, në formë të tillë që të lirohet gjithë sforcimi i madh që keni bërë me pacientin. Frymëkombimi kontrolluar përdoret në përgjithësi në pauzat gjatë drenazhit autogjen që i bëni kur pacienti lodhet, sepse drenazhi autogjen mund të zgjasë 60 minuta dhe deri 1 orë e gjys. Dhe këto janë pjesë teknikat të cilat ndërhyjnë brenda drenazhit autogjen dhe janë shumë të rëndësishme me qëllime të ndryshme. Pastaj kemi sistemin PEPMAS. Të gjitha këto sisteme që do themi në vazhdimsi janë sisteme të cilat keni nevojë për aparatura që t'i përdorni. Dy të parat ishin teknikat të cilat përdoreshin vetëm manualisht. Kurse sistemet e tjera janë shumë të rëndësishme sidomos te pacientët që kanë probleme obstruktive dhe me sekrecione. Sistemi PEPMAS e shikoni që është një sistem që vendoset një maskë te fytyra e pacientit dhe kemi 3 presione. Është presion pozitiv ekspirator, do thotë që është inspirim pa sforcim dhe ekspirim i sforcuar. Ekspirimi i sforcuar varet shumë nga valvulat që do vendosni. Këto valvulat që shikoni këtu janë me diametër të ndryshëm që vendosen në këtë zonën dhe diametri kur zvogëlohet bëhet ekspirimi më i madh, më i sforcuar, kur zmadhohet valvula, ekspirimi është më pak i sforcuar. Kështu që këto dy i ulët dhe i mesëm mund të përdoren me sistem PEPMAS. Kurse nëse është presion pozitiv ekspirator shumë i lartë, atëherë janë flateri, akapela dhe rrugëve që do shpjegoj më vonë. Tani koncepti tham edhe një herë që është maska me valvulën dhe valvula ndryshon sipas diametrit. Dhe praktika e saj është që pacienti bën 10 deri në 12 frymë këmbime me maskën dhe me ekspirim kundër rezistencës, në fillim minimale dhe pastaj të mesme. Pastaj pacienti merr 2 deri në 3 frymarrje pa sidomos frymënxjerrje pa rezistencë dhe pastaj maska largohet totalisht nga fytyra dhe vazhdojmë me huffing që të dalin sekrecionet. Dhe ky cikël rrotullohet. Do thotë që pacienti vendos maskën, merr frymë pa sforcim, po kur nxjerr frymën është e sforcuar me presion dhe këtë e bën 10 deri 12 frymë këmbime, pastaj heqim valvulën dhe pacienti merr frymë dhe nxjerr frymë pa sforcim dhe pastaj heqim fare maskën dhe bëjmë teknikën e huffing që ato sekrecionet që kanë dalë sepse na ekspirimi i sforcuar, koncepti është që sekrecionet mobilizohen në një vend dhe juve duhet i nxirrni më pas. Dhe ose pacienti do kollitet, nëse s'kollitet do të bëni teknikën huffing që të dalin. Dhe këtë ripërsërisni derisa të ndjeni që sekrecionet kanë dalë. Pastaj kemi teknikat që kanë, aparaturat që kanë presion ekspirator shumë të lartë. E pari është flateri dhe goxha efektiv, thjesht është shumë i rëndësishëm pozicioni i mbajtjes së flaterit, prandaj përdoret më shumë te pacientët adult sesa te pediatrikët. E shikoni që flateri është një aparatur që brenda saj ka një top metalik. Koncepti kryesor është që pacienti mund të marrë frymë dhe topi nuk lëviz, por në momentin që nxjerr frymën, topi krijon një vibrim lart poshtë dhe ky vibrim krijon atë stimulimin e presionit
të ekspirimit dhe krijon dhe vibrim për të nxjerrë sekrecionet jashtë. Shumë e rëndësishme mënyra e mbajtjes së flaterit, nëse sa më vertikalisht jetë, aq më lehtë është, sa më horizontalisht jetë flateri, aq më vështirë sepse topi funksionon kundër gravitetit. Pastaj kemi akapelën. Akapela duhet jetë personale, flateri është i lehtë për të pastruar, ndërsa akapela nuk pastrohet lehtësisht, dhe ka të njëjtin koncept sepse shikoni këtu që kjo baza e bardhë lëviz gjatë kohës që pacienti nxjerr frymë. Por është më e lehtë në konceptin e flaterit se mund të jetë çfarë lloj pozicioni ta mbani, atëherë prap vibrimi kryhet. Dhe rrc-kornet që është i fundit, që shikoni mënyra se si është e përbërë, është që brenda aparaturës ekziston një elastik që gjatë kohës që pacienti nxjerr frymën, ai elastiku lëviz dhe krijon vibrimin. Është shumë i lehtë në përdorim, mund të përdoret çfarë lloj pozicioni edhe shtrirë nëse duhet, dhe prandaj përdoret lehtësisht te pacientët pediatrik në krahasim me akapelën dhe flaterin. Keni kujdes që këto tre aparaturat nuk përdoren te pacientët që kanë operim të kraharorit, që janë të operuar nga kraharori, sepse kanë presion shumë të madh ekspirimi, i cili mund të shkaktojë dhe një dëmtim në plagën e pacientit. Pastaj në të fundit kemi, kemi teknikën e inhalimit, dhe teknika e inhalimit është në rasti që doni të mësoni pacient se si të inhaloj, si të marri një ilaç, sidomos për shembull te pacientët astmatik. Pacientët astmatik e keni parasysh që kanë ilaçin e tyre që duhet ta inhalojnë me gojë, dhe ju duhet ta edukoni pacientin se si ta bëj këtë gjë. Dhe këtu keni konceptin kryesor. Duhet pacienti mësoni të ekspiroj pasivisht, do të nxjerrë frymën në formë pasive, inspirimi ngadalt me gojë, pastaj pauzë, ekspirim aktiv, pauzë dhe inspirim aktiv prap me gojë. Do thotë që ju këtu i mësoni pacientin si të marrë të nxjerrë frymë vetëm me gojë. Dhe në moment që pacienti merr frymë me gojë, shtypet aparatura dhe inhalohet ilaçi. Dhe kjo në kuptohet që bëhet e pacientë që janë pak më të rritur dhe janë më të aftë të kuptojnë lëvizjen. Është shumë e thjeshtë, mësoni pacientin jo të marrë frymë me hund, por me gojë në këtë rast që të inhalojë ilaçin e vet. Dhe pastaj teknika e fundit që nuk është teknik, thjesht është bazë kryesore të fizioterapisë respiratore që janë ushtrimet, por mos u haruar as edhe një herë, gjithmonë te pacientët. Edhe pse bëni fizioterapi respiratore, te pacientët me sëmundje respiratore, gjithmonë duhet të bëni ushtrime. Në përgjithësi këtu i kemi ndarë pacientët, thjesht pacientë hospitalizuar që kanë probleme frymarrje të rënda dhe janë të hospitalizuar dhe kanë nevojë për trajtim më të mirëfillt. Atëherë kemi ndarë në tre grupe dhe kjo nuk është vetëm te pacientët me sëmundje pneumologjike, por është te pacientët me sëmundje kardiologjike në këtë rast, ose sëmundje të tjera. Dhe i ndam në grupin e parë, dytë dhe të tretë. Grupi i parë flasim për pacientë që mund të bëjnë ushtrime vetëm në pozicionin shtrirë, nuk janë të lejuar të ulen ose të çohen. Te këta bazoheni tepër tej mase tek fizioterapia respiratore e thjesht me vendosjen e duarve në tre pozicionet kryesore të kraharorit, të keni te video praktike në fillim fare. Dhe këtu janë pacienti bën ushtrime të thjeshta pa lodhje në pozicionin supin dhe baza kryesore është fizioterapia respiratore në pozicionin supin. Te grupi 2 janë pacientë që mund të bëjnë ushtrime aktive, shtrirë dhe ulur, dhe te këta pra bazohen tek fizioterapia respiratore dhe më pas ushtrime aktive, kurse grupi 3 janë pacientë që mund të fillojnë të ecin dhe të dalin nga spitali, kështu që këtu bazoheni pra fizioterapia respiratore, ushtrime në pozicionin shtrirë, pozicionin ulur dhe pastaj në këmbë. Në varësi të pacientit, juve fokusoheni te qëllimi juaj. Gjithmonë baza te çdo pacienti hospitalizuar, fizioterapia respiratore është baza fillestare e ushtrimeve. Në fillim filloni me fizioterapia respiratore, të thjeshtë dhe pastaj vazhdoni me ushtrimet. Keni parasysh nuk është e thënë që duhet të bëni drenazhin autogjen te pacientët hospitalizuar. Bëni thjesht bazën fillestare të fizioterapisë respiratore, siç do ta keni te video praktike. Dhe me këtë slide e mbyllim leksionin e teknikave të higjienës sistemit respirator dhe fizioterapisë respiratore të përgjithësi. Faleminderit shumë për vëmendjen dhe shihemi te video ardhshme.